si teori e mirë kuptueshme. Për fund, zoti Nesturi, zoti Lapaj, proceduralisht apo politikisht do t'i vjen zgjidhja këtij ngërçi që kemi aktualisht institucional, pra bojkotit që vjen nga opozita? Asnjë zgjidhje nuk do vijë andej, zgjidhja do vijë nga rrugët e sheshit të Shqipërisë dhe nga një brez tjetër. Po e premtoni sërish, keni një agendë dhe plan konkret, sepse kështu tingëllon, si një zotim që do të dilni me njerëzit në protest. Unë lexoj aspiratën e popullit ton dhe nëse ju mendoni që populli jon është i kënaqur me këtë që po ndodh dhe ka ndodhur kaq e kaq vite, këto që themun janë kot. Populli mund të jetë i pakënaqur, por mund të jetë dhe i lodhur dhe ka një kredibilitet tashmë të rënë për tokë nga politika. Kush i thret, kush i apelon, kush i mobilizon? A jeni ju këta? Po besoj ju e keni ndjek. Më keni ndjek këto kohë. Ju kemi ndjekur, ju kemi pasur në studio, ju kemi dëgjuar disa herë. Po na presin masivisht. Po ju pyesën se keni një agjendë koncize. Nuk i nxjerrim njerëzit as me autobuz, as me fugona, as me para, as me vende pune, as me presion administrate, se si kemi këto, edhe po t'i kishim nuk do ta bënim se jemi tjetër standard në filozofi fare. Por si do t'i mobilizoni atëherë? Po si po i mobilizojmë, po na presin, pra me vullnet, me inspirim, me shpresë, me besim, me atë që kemi bërë kaq vite, me fytyrën tonë që kemi treguar që dhe inspirimet duhet të kenë edhe agenda të sakta. Agenda është e qartë, do përballemi me këta, do ndroj kjo histori. Kur nis kjo përballje? Ka nisur, se keni parë, ju jemi qytet me qytet, fshat me fshat, në diasporë. Cili është plani pas kësaj? Kush është hapi juaj i dytë? Po propozojmë nisma ligjore, të cilat një e ka propozuar dhe zoti Shehi dhe do e vazhdojmë në atë drejtim. Tjetra është ndryshimi i kodit zgjedhor sa i takon votës emigrantëve dhe hapjes së listave dhe krijimit një zone zgjedhore në gjithë Shqipërinë, pra proporcional kombëtar me listat hapura. Do vazhdojmë me një seri të madhe kallëzimesh dhe kërkesash për informacion me institucionet. Do ndjekim çështjen e marrëveshjes së protokollit me Italinë, e cila ne, pas nesër kemi takimin e parë një tryezë për diskutuar me faktorët me këtë çështje. Pastaj do të avancojmë duke mbledhur firma sa i takon një referendumi kombëtar nëse këta nuk reflektojnë. E për sa hapësirë do ketë, do t'i drejtojmë gjykatës kushtetuese për ta goditur marrëveshjen në nivel kushtetues. Këta janë hapat. Pra do ta çoni edhe në kushtetuese.